fanzonën e vendosur në sheshin e Çelësisit në Gjirokastër janë përjetuar emocionet e forta në sfidën Shqipëri-Itali. Edhe pse Shqipëria humbi këtë ndeshje të parë, përsëri shpresat nga sportdashësit dhe për të gjithë janë të mëdha për rrugëtimin e kombëtares në kampionatin evropian 2024. Shumë e mirë që loja, po humbëm tani rastin e fundit fare. Fitore jo, po barazim po. Luajtëm me kampionët e botës. Jo keq. Ishte shumë e bukur dhe lojtarët e mbajtën shumë mirë lojën. Në grupin ku bën pjesë edhe Shqipëria, luajnë me ekipin e Spanjës, por pavarësisht kësaj, turistët spanjollë që gjenden në Gjirokastër bëjnë tifo për Shqipërinë. Albania, of course, I'm from Spain. Përmes një atmosfere fantastike në ngjyrat kuqezi, është ndjekur me emocione të shumta takimi i parë i Shqipërisë në Euro 2024 përballë Italisë në qytetin e Pogradecit. Qindra banor me flamuj dhe bluzat e kombëtares janë vendosur në qendër të qytetit liqenor për të ndjekur këtë ndeshje, e cila u mbyll me fitoren e Italisë në rezultatin 2-1. Fanzona e pagëzuar me emrin Kryezona ku mblidhen kampionët në Shkodër u vesh me ngjyrat kuqezi. Humbja nuk i zbehu as pak shpresat e tifozëve shkodranë për ndeshjen e radhës që kombëtarja do të luajë ndaj Kroacisë. Mendoj se do të mbetet goli më i shpejt në kampionat. Pas përfundimit të ndeshjes, atmosfera vijoi me post-ndeshjen përmes një show sportiv të realizuar nga RTS Shkodra në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit, me të ftuar dhe lidhje direkte, duke përcjell adrenalinën dhe entuziazmin e europianit. Tifozë të shumë në Kukës u grumbulluan në fan zonën në sheshin kryesor të qytetit dhe njësitë e shërbimit të ngritura për europianin. Jam mundu me kryu sa ma mirë mundi njës kur të vinë. Nuk është qeshtje profitimi, është knatësi.